item të vetin të dakordimit për ne. Pra ka pas një ritëm, një dinamik. Nuk e ka vlerësu me shpejtuate për ne, nuk e ka mbuash për shumë tjerë. Për arsye politike. Ukraina, Gjorgjia ishin bashkë me ne, ato e morën në EU. Nuk besoj që krahasimet janë të tilla, çfarë ne i thojmë këtu. Zonja Mogherini ka thënë hapur. Jo, ju lutna në Zonja Mogherini edhe të gjithë zyrtarët e BE-s, nëse i pyetni sot, ose nëse keni mundësi me i taku, do t'ju tregojnë që dinamikat e mbrëmshme të BE-s, edhe dakordimi i të gjithë martë një konsenzus për vizat, një shumicat të madhe, ka qenë një proces i mbrëmshëm një tyre, që dhe ne kemë pas pa mu ishe me ediktu. Pra, është e pa mu ishme një vend që Kosova, edhe këto shpjegime që ka qenë një loj trektije, hekja e taksës, ose demarkacioni, ose tjera, u vërtetun që nuk kanë qenë të tila, përshka këse e për kunder faktin që ne i krym krejt kushtet, i përfundun kushtet, jo keni pa sa ka zgjatë procesi i mbrëmshëm i parlamentit, i komisionit, dhe i të këshili i ministrat, edhe prap... Së një atë rast nuk nashtine në rendite, pikrish për arsye politike. Se të kujtojmë, asatëherë kër i mori Ukraina, madje nuk e kontrolon të zilë teritorin. Për cilin vite keni fjallën kër i ka morë Ukraina, më falë? 2016. Okej, une në atë kohë nuk kam qenë qeverisje, për shama, une mujmë ju folë prej funit 17-ës. Jo vetëm po thëmë, konfrontimi me përëndimin kështë e filluar atër, kur luftonim për demarkacionin dhe asociacionin. Në dëshira me ispjegu proceset thjesht, nuk i epshar përgjigjet, na mujmë me aboqefin vetës, po dinamikat e BE-s, ndaj Kosovës, nuk kanë qenë asë për ta fërta me Ukrajina, po me dikon tjetër, sepse Ukrajina e ka njohë gjitha vendet e BE-s, pra dhe Greqia, dhe Slovakia, dhe Rumania, dhe Spania. Pa sot nuk në njojnë zita vendet për jatë që po vjen liberalizimi viza. Për këtë arsye, dinamika për më ardhë liberalizimi është ka qenë nga dalëshme për ne, për shkak se kemi vene mosnjose dhe kemi një Evropë jatë që unikën dhe nësh. Pra kine farasysh, nuk ka po është bëj me shumë zhvillimet në vendshme. Egziston zdo ere mundësia me ndihmu politikisht një proces të liberalizimit vizat, por mos aroni vullneti tyre në politikat e migrimit. Në shumë mërë në Francën, ju dini që fa politika është migrimit ka pas, mërë në Hollandën, Hollandën nuk në ka kurzuna njëre me qështje tjera, asë me demarkacion, asë kur gjo, po me politikat e vetat në branshme për migrimit. Unë e pajtona me këtë argument, po asë është kjo edhe një argument që mund me përdorë sot Albini me spjegu politikën e ti, po thëmë kështu teknikisht gabushme ndaj BE-s, sepse thëtë është lufta në Ukrajinë, po mundohet përëndimi me këthy Serbinë pro vetës, edhe na i natash këtu vetëm, si më thëmë kështu, scapegoat në gjënë Shqipë është umës. Kushtet për mua rritë liberizimi, kanë qenë në kryme në kohën që kam qenë kryetarë qeverije. Të kryme, ashtë një kusht tjetër që kanë kërkua. Për shemëll, zonja kancelaria Merkel, ma ka urue liberalizimin, edhe më ka dërgu të ministrin branshimi tyre, Zihofer, Gjerman, që dhajme ma konfirmu. Prezidenti Macron, në takim dhjullur, ma ka dhona provimin, më ka dërgu të ministrin branshimi tyre, Zoti Kashtanje. 2017? Ja, është 19, edhe ma kanë konfirmu, po procesi i arjes, Mosaroni është një burokracinë beje, jenë shumë vene, e ka një proces të vendimarjes, procesin ku me ardejte akti i levizjes lirë, ka që një proces që i ka ndodhë, edhe ka shumë një që dojnë tina ke uruë, unë ju kom uruë dhe akordimin politikë. Që ku të kishë vazhdu qeveria, të zonë në të ku e jona e koalicionit atërë, po e imja që komu dheqë, do të vendë në ku vendimi për liberalizimin. Ajo që i ka ndohë sot është vendimi nuk është rezultat i një qeverie, mos haroj, mos edhe i Mustafës, edhe i Thaqit, edhe i Hotit, edhe i Kullit, nuk pomë që të gjithë s'kanë merita me atë liberalizimi, por mos haroj që është një proces i gjatë, edhe është një drejtë e qytetarëve të vendë. Vendimet e sotme,